Saloni Konfeksionit Arena, Gjilan. Me dy salonet e saj, njëri në rrugën për në tregun e qytetit dhe tjetrin për balë gjamisë madhe. Arena është më e njohura, më e furnizuara dhe më e lira për produktet e tekstilit në Gjilan dhe më gjërë. Në dispozicion veshje të trendeve më moderne për meshkuj dhe femra. Dallojmë kompletet të ndryshme për meshkuj, duke filluar nga ato të dhëndris e deri tek të tjerat për shije të çdo kujt. Po ashtu në dispozicion edhe pantolona të shumta, këmisha, sako e të tjerë. Tek Arena, natyrisht se ekziston edhe këndi i femrave me fustana të lloj-llojshëm për çdo rast, qoftë nusërie, solemne apo elegante, të prodhuesve dhe modeleve më të reja. Vizitoni dy salonet e Arenës dhe binduni në cilësinë e veshjes kualitative. Arena, Gjilan, bota e tekstilit për çdo shije.